إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل في كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. أما بعد falënderimet dhe lavdrimet I takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall. Salavatet dhe salamat ja dërgojë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Paqja dhe mëshira Allahut Azza wa Jall qoftë mbi ta, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij sinqer besnik dhe mbi të gjithë ata të cilët e pasojnë deri ditën e gjykimit. Të nderuar xhamat, të nderuar vëllezër, jemi tek cikli I hutbave si të sillemi me Allahun Azza wa Jall. Dhe në këtë hutbë do ta trajtojmë një çështje shumë aktuale, çështje e cila ka kapluar shumicën e njerëzimit. E ajo çështje është stresi. Sa herë që takohesh me dikën në rrugë, shkon diku mysafir, shkon e viziton një shok, e pin një kafe me tjetrin, vazhdimisht lakohet termi, edhe vazhdimisht thuhet fjala kam stres. Normalisht dinamika e jetës është duke ecë me hapa të përshpejtuar. Të kaluarën ka pas stres, po ka qenë më pak I theksuar, ndërsa në të tashmen, për shkak dinamikës të së ngarkuar të jetës, sprova e stresit është përhapur në mesin e njerëzve. Bile dikujt ja shregullon shtypjen, dikujt shiqerin, dikujt I jep edhe dridhje në për organet e ndryshme të trupit, duke përfshirë buzët, apo syt, apo faqet, apo edhe duart, Allah I na ruaj. Është normale që stresin që e ka menaxheri nuk e ka punëtori. Stresin që e ka drejtori I fabrikës apo I firmës nuk e ka menaxheri. Pra secili e ka në grada të ndryshme punën e stresit, po çka kërkohet nga ne? Me u dorëzu, me shtu dozën e stresit, apo duhet me e minimizu ndikimin e stresit në organizmin ton, që kur shkojmë sabale në punë ora 8 dhe kthehemi ora 4 për shembull, me pas disponimin e njëjtë. Ani pse ke pas ngarkesë të dokumenteve, ke pas problem me filan punëtorin, me filan nxënësin, me filan xhamatin edhe kështu me radhë. Thjesht stresi mos më na prish disponimin. Ai ndoshta më bëhet vetëm po neve më na prish disponimin, edhe më na prish zemrën, nuk duhet me toleru. Andaj dietarët kanë parapash shkaqe edhe arsye që na mund të I kalojmë stresin, edhe të sillemi me Allahun në gjendje normale kur na ka plon stresi. Për shkak ngarkesës së punëve që I kena mbi supet tona, për shkak se na u kanë mbështjell punë, apo na u kanë shtu të lashët, brenga dhe belat. E para që duhet me ditë, stresi asesi nuk është dënim nga Allahu Azza wa Jall. Nga se Zoti që është I bindur, I nderuar I xhamat, I nderuar I menaxher, drejtor apo familjar, Allahu ka garantuar që la yukellifullahu nafsan illa wusaha. Allahu nuk e kërkon për te I mundësive. Andaj që ti që e ngarku me këtë detyrë, si krye familjar edhe tutje, ta di që Allahu e ka di që ti qaç kilogram qon. Ta di që Allahu e ka di që ti qaç ban. Andaj mos u anko dhe mos I ashto stresin vetës me fjalë ankuse, me fjalë dëshpëruese. Allahu Azza wa Jall ka thonë: "Walanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiri as-sabirin." Allahu në këtë ajet ka tregu 4 elemente që e sjellin stresin. E para tha Zoti, frika. Kur ki problem apo kur ki frikë, nesër në provim. Kur ki frikë, nesër në pranimin e punës. Kur ki frikë nga rezultati në testin që e ke bo. Andaj frika pa kontrollume fillon me kriju stres të pa kontrollume në organizmin e njeriu. Dhe njeriu pasaj bën lëvizje të pa parapara dhe të pa kontrolluara të gjymtyrëve të trupit. Pra frika është elementi I parë që neve na jep stres, ose për shembull, dikush e ka fobi me flejt vet. Ai tjetri mi mbyll roletet, ai tjetri me shtin shitore me shkuma sa akshamit,
i duket sikur se 50 kilometra ashtu jetë 50 më kthy. Edhe kjo frikë pa kontrollume i jep stres, derisa kthehet pishiturës bëhet ujë, edhe bën gjeste të pankontrollume, duket ty se është i çmendur, Allah na ruaj. Elementi i dytë tha Allahu azza xal, wa naqsim min al-amwal. Pasuria është begati o xhamat. Ngarkesa në punë që kjo është begati, ama mos harroni se jep stres shumë. Andaj pasuria i bën që njerëzit të stresohen më shumë. Andaj i cili s'ka rrogë të madhe, ai i cili s'ka pasuri deponuar në shtëpi shumë, ai ka më pak stres se ai i cili ka 2 banesa. Sa ai i cili ka 50 mijë euro palume, çka të bëj? Çish t'ja bëj? Ku ti shoj? Sa ti investoj? Ai investova gabim, çka bona? Po se preki dikush, ku i lash edhe kështu me radhë. E treta është wa naqsim min al-anfus wa ath-thamarat. E treta që e sjell stressin është smuja apo vdekja e dikujt. Për shembull, ki pa shumë mirë te filani. Dhe Allahu azza xal ka dashur me tregu ty edhe mua dhe tjetër që nuk duhet mu lidh me njerëz. Allahu të ka pru këtu ku je. E nëse mendon që pa filanin smuj më ia dal, Allahu ta merr bash filanin. Ose ja çon një smuj. Çka t'jep ty kjo? T'jep automatikisht stres ku e lexon lajmin. Ka vdek filani, t'ja bën kuku për mua. Me se me thonë Allah e më shiroft. Allah ja fal gjunat, a çikon pas ka qeta, ai me det për mua. Ose nëse mendon që filani është smu, edhe kështu më radhë. U ath thamarat, kjo ka të bëjë me bujqësit. Pra ata që kanë mjell lakna për shembull, ata që kanë mjell grun, ata që kanë mjell gjëra që edhe kultivuan për vete, po edhe për biznes. Nëse ndodh bjen një diçka që është e papritur, ai kur quhet mëngjes, derisa shkoje te ara, veç ai e din çish hes traktori. Veç ai e din kom të veta që shka shkua që. Edhe momentin që e shef arën e dëmullume, shka bon ai, ullet edhe bjen. Kush e bjen këtë gjendje? E bjen stresi. Andaj janë 4 elemente që sjellin stres të njerëzit. Frika, për tashmën, tarmën, apo për zbulimin e të kalumës. Në 2, humbja pasurisë apo shtimi i saj. Në 3, humbja e një të dashuri apo smundja. Edhe në 4, prishja e çështjeve biznesore nga aspekti i bujqësisë, jo elemente që i japin stres të pa kontrollum të njeriut. Në 2, duhet me ditë kjo që është për Allahut azza wa xal dhe duhet me bo pa tjetër sabër, me kujtu sabrin edhe me kujtu shpërblimin e sabrit. Për dasi Allahu azza wa xal tha, inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Të ka plus stresi, nëse me i tranu njerëzit, nëse mos më i thi njerëzit në telefon, me i qu mesazhe si jo mirë, me ndalë me kontrolu vetën. O Allah më falë, o Allah përmeso ma gjendjen, o Zot, shpirti jem, trupi jem është ndurën tonde, që të soma o Zot, paramanot të ka krap panika, të ka kap stresi edhe për një orë e thirë 16 vetë. Mas një orë dele pi një kafe, fladitish, një ujë thartë, apo një ujë thjesht, të ka përcen, ku të vishtë e shpia, qëra marë që akum bo, 15 vetë i kum qënë tjenti mesaj, shmifshi mesajnë shti, ata 15 vetë i kanë kalzu 100 vete, ta man të kibu ma mirë, kur del në xhami, çka po ata mëre? Asje mira, mule mos mu për zdyt. Më kapi stresi. Veti ki bo stres për shkak keq menaxhimit të situatës. E treta që duhet me pas parasysh është duhet pa tjetër të ndëruar xhamat me bo dua dhe lutje. Allahu tha ud'u rabbakum tadarruan wa khufya. Boni dua me për ulje, edhe me për shpëritje, edhe me Zot ult. Ka njerëz të ndëruar xhamat kur i thotë ajo është bën dua të shtëpia, edhe as merr abdes, as nuk i fal 2 rekate, i çon durt, o Allah, s'kum bo kesh kur gjone. O Zot, a mu më gjeta, astaghfirullah. Me koni të full shtu. Me bu me thonë filanit që ka pozit, shkruj, qyshja i dys mesazhin. Po ti me Zotin me të full, mare. Allahu t'jetu ju lut. Ose thot drejtore, shku ma një kërkes, për pushim mjekësora, shka po ti une. Qyshe ndresh, i ndrejtuari, apo ndëruar e drejti e shkollës, filan shkollës, i ndëruar i drejtor, pa që jetë të gjatë, pa që shëndet, pa që kështu. Qka kjo kështu? Ma Allah në zële më nërë duhet, Allah priti gjevapit tije. Se Allah i ta pas ka bërë të i me ta plecu gjevapin. Ta është ramen që i ka zota. Qa është ramen të i me i lutë zotë i gjelevale. Andaj lutë që Allah, që ka lutë pejgamberi, o Allah strehona të këti nga trështimi i madhë, edhe nga dështimi i madhë. Gjithashtu, kësi rase duhet pa qëtë me lezu Kur'anin famlar. Kur'ani është qëtësimi i zemrave tona, nga se kështu e ka qujtë Allahu Azza wa Jell edhe pejgamberi alayhi salatu wasalam. Gjithashtu të ndërua vëzër, edhe njerëz para neve kanë pas stres. Mirë po, termi stres ka fillu më u përhap kove të fundit.
Më herët kanë përdorur dëshpërim kështu më radhë. Para mendoni Jusufi a.s. ka qenë pallat. Edhe prej pallatit po duhet me shku në burg. I ka thonë mbreti, ja dil pranoje fajin që se ki bo, thuj popull dhe gjematit, unë i kam fajit, a ki s'ka faj hiç, se puna moral, ja ki me hi në burg. U mendu gjali ri 30 vjet, edhe boni dua dhe tha, Rabbi sijnu e habbu i leje. O Allah, ma mirë po hi në burg, se sa mi alon vetit fajit diçka se kom bo. Mu paskon diçka që sosh moral, okej ama, edhe në moral mu akuzu edhe se kom bo, ja Allah ma mirë po hi në burg. Pa mënojnë qëfar stresi ka pas Jusufi, babën se ka nga vllaznia jo, nonën jo, familjen jo, shtet huj, po akuzohet për çështje morale, edhe po detyrohet me hi në burg ma mirë. E dyta, pejgamberi alayhis salam, stresin e madh që ka pas, e përzun Mekas i shkojnë në Taif, ata gjakosën, çfarë gjendje kritike. Ejubi alayhis salam edhe pejgamber të Allahut xhel. Andaj nuk i as i pari, as i fundit që sprovohet me këtë çështje. Na kemi harruar një element. Një lash tjetër, a element është puna e namazit. Unë e di që ti që i falë gjumat, me thonë që fali 2 rekate nafile, thua ka oqë nëse falë dreken e po falë nafile. Nuk ka problemi dreka, është problem veti. Ama dhe namazin nafile ka rolin e vetë. E kini ka kaplu një stres. S'po di që ishme zidh një situatë, mule mira abdes falë namaz. Të ndërrua xhamal ka thonë Zoti, wasta'inu bis sabri was salah. Kur që kaploje stresi, ngani, mirë në abdes falë namaz, nëse dëshironi Allah me ashtu sabrin. Pejgamberi tham ka pas probleme, ka pas stres, dhe sa që ka rrok stresi, ka rrok dëshpërimi, depresioni, e ka thirr Bilal dhe i ka thonë, ja Bilal, qum, edhin, erihna bis salah. O Bilal, çu, thirr ezanin, edhe freskona, qetësona zemrat tona me namaz. Edhe fundit që duhet me pas, parasysh është pa tjetër, të ndërrua xhamat duhet me ishmon shoqni negative, me ishmon njerëz negativ, edhe me ishmon fjalë negative. Ti peshef që si e mirë, peshef që të ka kaplu stresi, largohu për njerëzve që të japin energji negative, për njerëzve që nuk din me ta kuru zemrën, për njerëzve që nuk din një fjalë mirë me ta thonë. Pra nëse ka nevojë mu vetmu, një periudhë caktuar me vetmu, me Allahun azza wa jall, edhe mos u shoqëro me njerëz derisa të kalojë stresi, nga se shumicën e rasteve, nëse me shku më u këshillu, e gjenë të kundërton 30 doza stresit, edhe normalisht pasaj keqësohet edhe gjendja. Elusë Allahun azza wa jall që çdo kush prej muslimanëve që kaplohet nga kjo situatë, nga kjo gjendje jo e lakmueshme, elusë Allahun ta qetësoj, t'ia zbres shqerimin. Normalisht jemi në fund vitit edhe si çdo vjet, edhe si vjet pra ka takvima, kësaj radhe vetëm janë takvimet e xhepit, kush do me u furnizu, jon falas nga një bamirës, Zoti e shpërblet më të mira. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa sunnah wa nafa'ani wa iyyakum fima qultum wa sami'tum. Astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.